Pas shirit për xhelozin, 52 vjeçari plagosi me figruan detaje nga ngjarja në Tiranë. Në orët e para të mëngjesit të sotëm, një ngjarje rënd është regjistruar në Tiranë, ku 52 vjeçari Jakup Shahu goditi me thik në qafë dhe trup bashkëshorten e tij. Lidhur me ngjarjen janë zbardhur detaje të reja. Raportohet se shkak i kësaj ngjarje është bërë xhelozia. 52 vjeçari rezulton një person me precedent penal ku mësohet që sapo kishte dalë nga burgu. Kanë qenë fqinjët që kanë dëgjuar të bërtiturat dhe kanë lajmëruar me njëherë policinë. 46 vjeçaria ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve, ndërsa autori dyshuar u arrestua në flagrancë për veprën penale vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare mbetur në tentativë.